Roland Qafoku, shumë faleminderit, që jeni këtu. Faleminderit. Roland Qafoku, si ju thash, përveç se është kolegu im, është dhe miku im, ne jemi nga Skrapari. Bile jo, vetëm jemi, po edhe jemi rritur atje. Kemi lidhur në Çorovot dhe jemi rritur atje. Jo. Thuaj fjalën Çorovot, se kam thënë. Jo, kam zot si emër. Bile më erdhi mirë nga vendimi që ka marr bashkia atje për të ndryshuar. Jo, se kam marr vendimin një herë. Ti s'ke lidhur në Çorovot, prandaj bën kështu. Ata që kanë lidhur në Çorovot kanë tjetër qasje. Është problem. Unë jam rritur, unë më thonë. Jo, ti Çorovot as je, po nuk e lindur, nuk e lindur maternitetin e Çorovotës, më çe. Ka kjo një lidhje. Dëgjoj, di pse më është bërë qefi që është ndryshuar emri nga Çorovot. Po është ndryshuar, po duket. Okej, pra bëri propozim, po do doja. Jo, është duket emri. Jo, ndryshuar emri. Do të jemi korrekt. Se ka është kompleti gjë tjetër. Është duket emri. Zhduket, nuk është vendosur, po zhduket emri. Kjo është rëndë. Dhe unë po e bëj thirrje autoriteteve, unë nuk e di kush e ka ndërtuar, ëh, që ta miratojnë kërkesën që u ka ardhur nga Këshilli Bashkiak i Skraparit. Pse ta miratojnë? Pse? Dgjoj, unë jam marrë çmesurin e Skraparit. Edhe kam zbuluar që emri Çorovot është një emër relativisht i ri. Ai duhet të jetë i vjetër, por në dokumenta, në terma dokumentare është një emër që përmendet vonë, nuk është përmendur. S'ka qenë që banimi, ndërsa emri Skrapar është përmendur qysh herë, qysh në shekullin e 15 kam gjetur, ndoshta mund të ketë edhe më herë, por më herë. Qysh në shekullin e 15. Pastaj e ka përmend edhe ky udhëtari otoman Ebliha Çelebi. Edhe i ka përmend Skraparin. Edhe kam përshtypjen që ka përmend Skraparin edhe kur flet për atë që ti quan Çorovot. Ai atë ka identifikuar si Skrapar. Çorovot se si ka dal, se si është fut shon në mënyrë. Jo, e ka një shpjegim mund që nuk ka qenë qendër e banuar, por për shkak të terrenit në Lugin, ë, do të thonë që do dy lumenj bashkohen atje dhe Çorovota nuk ka ndonjë kështu në nivelin e detit aty është pika më ulti e nivelit detit të gjithë Skraparit, të gjithë krainës. Sepse nuk ka qenë asnjë prefektur, ka qenë nën prefektur dhe kaq nuk kaq është e thjeshtë kjo. Pas ka qenë qendër banimi. Vetëm post komanda ose po themi disa zyra, post komanda dhe imulli. Evliha Çelebi kur i referohet Skraparit, i referohet kam përshtypjen nga mënyra se si e përshkruan, sepse flet për Ikalaj, që është ajo Kalaj aty e pton. Bile shëmbur. Kam përshtypjen një flet për po atë qytet, për po atë vend banim që ti e quan Çorovocu, me fjalë ka ekzistuar në shekullin e 17. Po nuk më rezulton që ka pasur banor, ka qenë një. Jo, ai thotë ka pasur. Dhe ajo që përmendet e Kalas, Shaban Sinani ka zbuluar një ditar të një murgu grek në Kalan e Skraparit. Ky është zbulim i jashtëzakonshëm për Skraparin. Ajo duhet botuar. Ditar. Në greqisht, të nuk e di. Po, është kjo është e jashtëzakonshme. Në Kalan e Skraparit, dhe ajo Kala është lënë kështu, domethënë sikur se ekziston. Fakt ajo ka pas një vlerë. Nuk është Kala gjigande në kuptim, po është më tepër natyrale, mundi. Ë, një Kala natyrale e rrethuar me mure që ne i kemi parë kur bënim ato marshime. Okej. Sidoqoftë, i kërkojmë falje audiencës që tribalizuan pak bisedën, sepse nuk e kam ftuar për këtë lëndën, e kam ftuar për bëri bisedë tjetër. Edhe po okay, thon. Origjina është origjina, vendlinja është vendlinja. Vendlinja për ty, po unë vendi ku jam rritur. Bashir, është rëndësishme Skrapari për mua dhe me këtë po e mbyllën, nuk është se po hap prap. Jo, dhe unë shumë e rëndësishme, unë shkoj herë pas here, ti ndoshta shkon. Dhe unë shkoj herë pas here vetëm thith pak ajër aty, edhe kthehem Tiranë. Karikohem. E kam si karikut celularin. Domthon oksigjenon veten. Po. Po mungoni, ai vendlinja është shumë e rëndësishme, vendlinja është shumë e rëndësishme. Është një gravitet shumë është një nga aksiomat e njerëzimit. Vendlinja është e rëndësishme. Edhe dheu prandaj është rëndësishme, sepse është vendi ku ti ke lindur. Okej, të kthehemi tek gjëja tjetër që kemi të përbashkët, profesioni i gazetarisë. Jo, kam marrë që të ty të vinë që të gjithë. Ka ngjetur një parë i ftuar në studion tënde? Jo, madje unë po përgatis edhe një libër muçi, kam përgatitur 50 intervistat më interesante që kryesisht me politikanë që kanë bërë në karrierën time. Edhe është një libër më shumë personal në kuptimin e karrierës, sepse çdo kush mund të bëjë një libër me intervista të tjera dhjetë dhe kaq, po e kam synuar këtë sepse ajo ka teknikën e reporterit muçi. Nëse ty nuk të vjen dikush, bën gabim. Dhe unë e di, mos më vjen gjysmë, jo, gjysmë mos më vjen nuk. Po sepse muçi mendoj që teknika e reporterit, të çfarë do të thotë ti se ke bërë reporterin, ti ke nisur nga lart poshtë, muçi.
jo nga poshtë lart, dhe duke qenë analist me një mendim të fortë, dhe duhet ta pranojmë këtë që ti ke një mendim të fortë në analizat e tua, ti nuk thua po prit se mos i bie këtij. Ma qendrime, bëmë me këtë shpjegim. Mos i bie këtij dhe ai s'u vjet. O, më ka kritikuar Muçi. Ne shqiptar jemi. Do të thënë, është kjo, ekziston dhe duhet ta themi këtë. Duhet ta themi. Po nuk më mungojnë, nuk më mungoni. Okej, po të vini, mund të bëni bisedë interesante që nuk e keni bërë vende të tjera, por nuk e sem. Nuk e sem lini bagjum. Unë kam bërë thirrje publike sa Liberisë Shkote Muçtana. Nuk vjen kurrë. Nuk mund të di. E konsiderojmë vetë të turpëruar, po ta bëj. Jo, shkon... specialistët e PR-it thonë që atje ku të kritikojnë më shumë, atje shko. Nuk do a këshilloj atë vinde. Kam përshtypjen se nuk do dilte mirë. Po ti bëhe pyetjet, jo ti bëhe... Jo ti bëhe... Po ndonjë që ne më do shpreh. Jo, jo, prokurori. Do respektoja në maksimum se që kam respektuar gjithë ftuarit. Pra, do respektoja edhe ty. Jo, jo, kjo nuk diskutohet. Kjo premisa është çdo programin që unë bëj. Jo, se duke sikur po të vitë mu që ca Li Berisha, ti do kesh aty ca gjëra. Jo, jo, unë jam në programet e tjera, në studio të tjera, unë manifestoj në njëherë dhe ndonjë lloj... E di dhe e vlerësoj këtë. Ja, jam shumë luftarak, po në programin tim jam, kam vetëm një qëllim, të respektoj të ftuarin, kështu të respektohet edhe i Robi, por nuk vjen. Edhe, me qëra fjala, kur ka artë e ty, që përshtypje të ka bërë? Muçi, përshtypje e parë është shumë e çuditshme. Politikanët më të rëndësishëm në Shqipërinë në këto 30 vjetë, këta duke përfshirë përshimë dhe Berishën, më të suksesshëm, me bilancët e tyre, shumë korrekt. Ne duhet ta themi këtë gjë. Tu ke politikan që i thua e lëdhes të eth në erë emisionin në Muçi tani. Ne e dim, gazetar jemi ne tani. Ne e dim këtë gjë. Ai korrekt, domethënë është një gjë, domethënë që më ka bërë përshtypje që politikan të nivelit mesatar apo të ulët të papërgjeshëm, që s'bën kurrë, s'rriten kurrë ata. Unë e kuptoj, besoj dhe ti, Muçi, që se si sillet me ty një politikan, ashtu është ai. Është korrekt, është me fjalë, ka polites, nuk ka, si vishet, a është i kujdesshëm në detajet e tjera. Ashtu është ai. Po me korrektes, Berisha, çka ke parasysh? Vetëm faktin që tha duhet të vijë edhe erdhi, po mirë. Jo, vetëm aq. Nuk është aq korrektesa. Orare. Po ti ne ke politikan të vinë me unes. Jo, vetëm aq. Ato gjëra që ne ndajmë në, do flasim për këtë, do flasim për atë, dhe nuk rëshket në pjesët e flet për atë. Është shumë e rëndësishme dhe kjo. Ti e pyet dikë për hyjet e të përgjigjet për hënën. Do të thënë kjo. Ndërsa pjesa tjetër, unë mendoj që Berisha është një nga politikanët që flet prodhon. Nuk, do të thënë intervista me Berishën. Prodhon çfarë? Lajme. Lajme. Mund të ketë 10, 20, 30 lajme. Merë Luzim Bashën, besoj ke marr, nuk të thot as i lajm. Nuk e marr pse bën pjesë edhe Luzim Bashën, tek ata që nuk vin tek unë. Po Luli çka vetë? Po ajo pra që the ti, si pëlqen kritika. Apo mirë pëse, mirë është. Po e thash, nuk mungoj. Unë shpresoj që të mungoj unë atyre, por nuk mungoj. Nuk e se, pëton, në biografinë time, pëton, prej moderatori, do jetë një munges e madhe, pëton, një bjenë synë. Po unë mendoj Muçi që çdo politikan që aspiron të ketë diçka, duhet vinde të balafaqosh me Mustafa Nano. Po jo të mu të gjithë. Po, me që jeti këtu, më pëtë them ty. Të ty do vinde dhe një specialist komunikimi do t'i thoshte që shkote Mustafa Nano. A ishë politikan që përballet. Politikanin që bën bishta pasaj, do bën bishta ty. Do t'i bëj bishta dhe popullit atje poshtë, pa diskutim të. Kjo është normale. Dhe... Basha ka qenë të dy, sigurisht. Po. Me thashmë ka qenë të gjithë të dy. Nuk e di pse të vinë të gjithë. Po nuk e di, po... Nuk besoj se është... Studio shumë të rëndësishme nuk e pas, në kuptimin të televizionë nacionale. Ke pas, ja, janë televizionë, si televizionë ku jam unë, kjo është i ri, sa po ka dalë, po afirmojë, po. Ke pas studio... Muçi, e rëndësishme, në punën tonë ka dy matje. Matja edhe e vetës tënde dhe e televizionit. Qëfar t'i jep televizionit ty dhe qëfar i jep ti televizionit? Televizionit është rëndësishme. Po jo, prit, më falë. Në qovë se është një televizion i madhë pa diskutim që ti e pëtjoj, po ti mbetës që i e pëtjati televizionit, e vë vetën ti, unë e me bindur, më të cënëja dhe është një televizion i ri, dhe mua më pëlqen shumë njëra, ja kam thënë një dit edhe me eksit vetë që njëra se si e ka ndërtuar e ti e tjerë. Po, unë jam shumë i bindur që në këto momente ti e për shumë më cënës. Do vi moment duke u rritur më cënëja, do barazot, mund t'jabi dhe më cënëja më shumë. Po, ti po e ngrej një gjenga e para dhe kjo shumë e nësiu, kjo sfid. Pa ti mund të shkosh të CNN-i dhe që t'je
CNN-i ty është gjë e madhe, po çfarë jep ti CNN-it? Këtu kërcet pasaj. Këto bilancet nuk i bëjnë gazetarët. Ose i bëjnë pak. Okej, okay, po flisim për bashkë që ka qenë te aty, edhe e bashkë si ka qenë? Nuk i plajmë, që nuk del lajm nga bashkë. Bashkë atë që shikon e marrin gazetarët i drejtoi mikrofonin, atë që s'u ke plajmë. Nuk e lajm, nuk del gjë. Në fakt kam bërë gjithkohës që ishte fushat elektorale. Edhe Basha dhe Rama kishin fushatat e tyre. Në darkë ata dilin për televizione, edhe audiencat televizive, që unë informohesha nga miqtë e mia që kanë programe, që i ftonin, edhe Rama edhe Basha. Pra, kur i krahasoj audiencat televizive, ishte diferenca shumë e madhe. Rama e kishte shumë të madhe se të Bashës. Edhe ky besoj që është një nga defektet e Bashës. Berisha për shkak nuk e ka, Berisha është vërtet ajo thua ti. Berisha është si Rama. Janë njerëz që e shpojnë ekranin. Janë të ndryshëm, po e shpojnë ekranin. Edhe të vinë aty në shtëpi. Kur je duke i parë, je ul divan, ata të vinë të hynë në shtëpi. Edhe Basha nuk e ka këtë, e ka si problem. Nësa Rama tim, për Rama me nocion, që kur e ke studio është njerëz që prodhon lajmeve. Jo vetëm prodhon lajme, po edhe dikton dhe ndikon. Në çfarë? Në atë agjendën që ti ke. Unë në intervistë, kur kam pasur në emision, pa diskutim që kishim një skalet tonë, nuk dola nga të për të qenë korrekt, sepse kështu bjet me dakord me të ftuarin, ata që se kuptojnë thonë duke si marveshje kjo, por më bëri përshtypje që ishe shumë i përgatitur Muçi. Do të erdhi duke si spontani, si kur po shkoj, po bëj intervistën e radhës, po ishe shumë i përgatitur ama. Do të mbi bazën e atyre që unë kisha që kërkoja, një lloj bilanci të sa viteve ai ishte në pushtet, a ishe përgatitur aty me shifra, me deri te zbulueshmëria e policisë, në masën e shifrën e zbulueshmërisë së policisë. Pra të nga i gjetë i thashtë, se e ke gabim. Në fakt, zyrtarisht ajo ishte. Ishte i përgatitur, apo janë gjëra që ai di për shkak të detyrës? Shiko, mënyra se si ai organizon në çështje ti, se ai ka këshilltar, ka vartës, ai nuk ulet tani dhe thot, po shkruaj unë, po përgatitem se do shkoj te Landi apo te Muçi. Ai ka mënyrën se si funksionon, po ti bashën e pyet për një gjë nuk të del as i lajm. S'm ka dalë as i lajm dhe besoj dhe kolegë të tjerë kanë kështu. Kush e fiton betejën brenda Partisë Demokratike? Partia Demokratike Muçi është në situatën më të habitshme që nuk ka burrë nënë të llogarisë se kush do fitojë. Në të gjitha aspektet po ta marrësh, sepse e krahason me katarsisin. Dhe unë kam bërë disa analogji, madje kam studiuar dhe kam lexuar gazetat e asaj kohe për të bërë ekuivalencën e këtyre ditëve. Nuk ka, nuk është katarsis kjo. Kjo është një gjë që mbas 8 viteve që nuk ndodhte asgjë në Partinë Demokratike, tani po ndodh. Dhe tani të marrësh që Basha është pro-amerikan dhe Berisha anti-amerikan, prapë kjo është për të qeshur. Të marrësh tjetër që Berisha e nisi këtë betejë pikërisht në momentin që u godit vetë, edhe kjo nuk shkon. Të marrësh tjetër që Basha po i shkarkon një nga një, ata nga detyra deri te i fundit Flamur Noka, apo dhe 17 deputet nga 40 nga 50 duke përfshirë Berishën, sot janë kundër Bashës, prapë ne nuk e dim që çfarë do sjell ky lloj topi i dëbore. Dhe në aspektin e fuqisë, befas shikojmë i Bash të fortë. Ai Basha që duke i dobët, e shpërfildin, ky s'është gjë. Do të thonë që ti dhe unë e dim që Basha nuk është i fortë. Agim Basha që në kësha para teje, tha që nuk di, latën kuptohet një lloj krosherie do ti, nuk do donte ai ta shitë Bashën pa Berishën, siç është tani. Me çfarë do bënte tani? Unë ngrita objeksionin që në fakt, në 8 vitet që ka qenë opozitë, Basha ka manifestuar një gjë, dhe kjo gjë është mungesa e personaliteti, për derisa nuk ka pas fugjiti, thot Berishës, stop, iktoni, se jam unë. Thonë, jam unë kryetari Partisë Demokratike. Shuj, unë nuk pres në gjithë madhe, gimi priste. Ti pret të tani që, a i të shliruar, a i nuk e ka më Berishën si gjyle në përkam, a i ka shpëtuar, a i është njeriu, a i do tjetë njeriu më i lumtur sot në botë. A i nuk është shliruar. Sa i pëtish do ishe qëlluar, po ta kështë bërë vetë këtë dhe ta kështë bërë në këto 8 vjetë. Ok, po e bërë, e bërë. Si e bërë? Se i thanë Amerikanët, ja, Muçi, nuk është bërë. Ata e bënë ti, Muçi, ata e bëjë unë. Ja mund këtu një ditë, ja mund këtu. Ikë. Ore, ka 8 vjetë që çdo gjë që ka bërë, e ka bërë mendimin, do të apërqej Berisha, apo do të apërqej Berisha. Do duhet shpjegoj, tani nuk e bënë më. Po e bërë se e bënë Amerikanët, po Muçi, se bërë i vetë. Qëmë sa i do e bënë dhe vetë, edhe mbas 8 vjetëve,
Prap ne do kishim rezerva, po thoshe e bëri, se ne këtë kemi kërkuar që ai ti thoshe Berisha stop, shiko punën tënde, unë jam këtu. Siç e bëri Merkeli me Kolin, dihet kjo histori. Ai nuk e bëri se i than amerikanët për ashtu, jo Muçi, kjo nuk quhet. Jo, unë kam zbuluar që ti nuk e respekt për Humsit. S'më nga s'më do të Muçi. Po vëre që përbashkën janë shumë kritik. Jam kritik Muçi sepse po e ke si kriter tënd, ne për vlerësuar një politikan, rastësisht me ke si kriter faktin suksesin e tij. Nëse ai ishte i suksesshëm, je i prirur ta shohësh me një lloj simpatie. Apo jo, e fuskotëm. Ka i të vërtet kjo, unë e kam bërë dhe një shkrim, që PB një bilancë e politikanë më të rëndësishëm Shqipëri të këtyre 30 viteve. Pa e kuptonë të këtë dirama, do më dhe në 22 vjetë, duke përfshirë tani dhe mandatin tjetër, 12 vjetë kryeministër, është mbas me Meqeut më jetë gjatë një historinë Shqipërisë, se me Meqeut se arrindo dhe. Se ka 27 vjetë e 3 muaj. Mos e shtjerë mëndje, se dhe mund të arri. Jo, mund t'ia vër vetes si objektive se s'varet nga ai. Ja kalon dhe Edira, ja kalon dhe Enver Hoxhës, ajo Adil Çaçani. Tjetër, Edirama është më i suksesshëm si bilanc flas, ë, në këto 30 vjet, as Berisha, as Nano, lëri të jetë Maj Kometa, nuk kanë atë bilancin e Ramës. Tani ti jo kam kritika, po kam akuza e tjerë, po këtë nuk e shbëj dot. Tani ky njerëz që ka arritur këtë ka disa vlera. Berisha që ka të bilancë, ka disa vlera. Okay, okay, Meta që ka të bilancë, ka disa vlera. Tani, nga sekretar shteti i kalon gjitha, ministër, zëvëns kryeministër dyherë, kryeministër, kryetar kuvendi, presidentëve, i thënë Metës ti e kotë, si thua do të muqi. Vetëm se ne jemi mësuar të shenjderojnë pushtetin. Unë vërë edhe brenda partisë demokratike, i kërkojnë llogari bashkës, ti nuk na sollën pushtet. Pra, nuk fokusohet vlerësimi tek ana, le themi, e ideve, dhe plani ideve, me si e ndryshoj këtë partinë demokratike. Jo, nuk na sollën pushtet. Kjo konsiderohet si gjë e rëndësishme. Po se ndërkohë që mund të rrish në pushtet, me mendje ndoi në pushtet, ja, ai ishte më i gjatë. Si ka hyrë në histori? Për faqe zez ka hyrë. Pa diskutim. Mund të hyrë këta për faqe zez. Po nuk besoj që për faqe zez do hyrë. 30 vjet megjithatë shoqëria shqiptare ka shumë probleme. Jemi një shoqëri me shumë probleme muçi. Do të tregoj vetëm një fakt. Kur drejtoja gazetën Tirana Observer, dita numri që është shitur më shumë, çfarë ishte? Lista e të kërkuarve të Interpolit. Ishte një listë 1500-2000 veta. Dhe tha, për ato teknikat tona që të shesim një kopje më shumë, dhe botuam listën që ishte shumë e thjeshtë për ta marrë. Tani vini blini shqiptar, a kishin emrin në listë atje? Sigurisht nuk e blini në qendër, nuk e blini në blok, por periferit, rrethet, ku kishte më shumë emigracion në shumë zona në Greqi etj. Blini gazetën. Do dhe ka i mentalitet muçi që si të shpëtoj unë nga ligji. Dhe kjo pasaj ne politikanët, prodhimet tona janë, ne nuk mund pristim një politikan që t'ishtë mi mirë se sa shoqëria janë. As Nanon, as Berishën, as Ramën tani, as Metën, edhe as Bashën. Basha madje është edhe një dispojnë për mua, sepse është i pari diplomuar në perëndim mbas 70 vjetësh, mbas Ibrahim Biçakut. Dhe nuk kemi parë një politikë moderne të Bashës, për i të vërtet. Nuk e kemi parë, Muçi. Moderne në shumë aspekte. Që të artikulimi, që të frazat që përdorë. Nuk ke shikoj njërë të ullet, bëj një shkrim, të bëj një editorial, një komend, një analizë. Se kemi parë. I kemi parë gjithë të neve. Nano shkonde shumë bukur. Rama ka stil shumë bukur. Se ti si shkruan dhe flasësh. Ok, më bërë të shkruar, nuk e di. Dhe Donald Trumpi nuk e se ditë bëj një artikull, ja bëj tjerët. Po, nuk ka ide, nuk ka... Gjo, lidhë me shoqërinë, unë qërë sot është... E mërkur? E mërkur. Ditë në prendë, unë kam një show në tim, se më bërë përshtu e fakti që e drejtove që gjithë nga shoqëria shqiptare, është gjemë e kollat që mund të bëhet, e bëjmë gjithë, bilion e bëjë, në shumë së ty. Të prendë, unë kam një stand-up comedy, një show, one-man show, edhe bile e ftuar aty, dhe aty me me shoqërinë shqiptare, përdojnë edhe. POM! E shoqërisë ndaj cilës jam shumë kritike, jam vetë pjesë e saj. Unë i ndjek me shumë mendje, kam ardhur në gjitha showet e tua Muçi, i ndjek me shumë mendje dhe vlerësoj shumë atë emancipimin tënd dhe të edukuarin edhe të tjerëve për atë emancipim. Ke shumë kritika, ke shumë akuza, mua bëj dhe përqesh madje edhe ku shkojta diçka një ditë, edhe aty nuk të sheqerosa, jo, thashë Muçi ka dhe ca gjëra që,
Do të them, të lanë ty, pasaj filluan me mua, ishte një këshu, nga ato shqiptarë që, nga ata shqiptarët e fshehur aty që me një nickname, çfarë nuk thoshim, por ajo që bën, unë e vlerësoj shumë. Kam shumë armiq, po tani kam duar të jetoj me idenë që armiqë të japin kuptim ekzistencës time, sur të zhduken pa pritur, mo do mungojnë shumë armiqë. Dhe andi që shumë krejtë si që të bada këtu. Edhe për mua ishe knejsi. Edhe që filluam bisedën shumë si filluam, edhe që bësta e vjuam pak me politike, me gazetari. Të rojë shumë sukses. Faleminderit, edhe ju. Mirë dhe kjo është biseda e tretë për sonde, kjo është fundi programit Arnautistan për sonde, sot është mërkurë, si që thamë. Do shifemi bashkë ditën e premte, në orë 21:00. Dhe atëre, tumë.